Përmbytjet që kanë përfshirë ditët e fundit një pjesë të territorit të Shqipërisë po shkaktojnë dëme të konsiderueshme në bujqësi dhe infrastrukturë. Me gjithë ndërprerjen e rreshtjeve të shiut, sot në ditën e 6 të përmbytjeve, situata vazhdon të jetë problematike në Shkodër dhe në Lesh, ku gjenden në ujë rreth 3500 hektar tokë bujqësore. Prurjeve të lumejve Drim, Buna dhe Kier, si dhe liçenit të Shkodrës, ushtohen edhe shkarkimet e hidrocentralit të Vaudejës, që është edhe hidrocentrali fundori Kaskadës së Drinit. Sipas emergjencave civile në bashkinë e Shkodrës, në mesditën e sotme, niveli i ujit në liçenin e Shkodrës ka arritur në kuotën maksimale prej 8.7 metrash, ndërsa në Dajq uji ka kapërcyer kuotën maksimale me 12 cm. Hidrocentrali Vau të Dejës shkarkon rreth 700 m kub ujë në sekond, duke shtuar sasinë e ujrave në rrjetin ujor të Shkodrës. Zonat më problematike vazhdojnë të jenë ana Amalit dhe Dajqi. Prefekti i qarkut të Shkodrës, Majlinda Angoni, tha se në krahasim me një ditë më parë, situata në zonën e Shkodrës ka nisur të përmirësohet. Kemi një sipërfaqe në rajon qarkut me 3900 që është nën ujra. Si bashki e Shkodrës në këto momenti që flasim është 1400, në ka favorizu këtë dy ditë që nuk kemi pasur rreshje shiut dhe kemi një tërheqje të sasisë së ujit. Shpresojmë që motit na falje dhe të përfundojmë deri këtu. Kaskada e Drinit po menaxhohet mirë. Kemi një shkarkim rreth 700 m kub në sekond që është i vazhdueshëm gjatë gjithë këtyre ditëve. Dhe kemi obotin që e kemi problem, janë marrë të gjitha masat në bashkëpunim edhe me grupin e emergjencave pranë bashkisë Shkodër. Prefekti Angoni tha se vëmendja është përqendruar në mbështetjen e banorëve që gjenden brenda zonës së përmbytjes. Kemi patur mbështetje qoftë edhe nga fondi rezervi shteti që ka pruar për bashkinë Shkodër, ka akorduar 300 pako ushqimore për familje, po ashtu edhe 200 pako ushqimore për Vaun e Dejës sipas kërkesave të bërë nga bashkitë. Dhe dje në obot janë shpërndarë një sasi në total 36 ton misër, 5 janë shpërdar në zonën e Obotit dhe pjesa tjetër në Goriz dhe në Shirq, gjithmonë si mas kërkesa dhe planit të hartuar nga shtabi emergjensës pranë bashkisë Shkodër. Përveç rezervave të shtetit, banorët e në Shkodrës po mbështeten me ujë, pako ushqimore dhe ushqime për baktit, edhe nga një numër shoqatash jo qeveritare si e komendje, fundjava ndryshe apo projekt Albania. Fal donacionit nga projekt Albania nga Austria, kemi arritur të sjellim 50 pako ushqimore dhe 200 bidona ujë, plus dhe 51 thas koncentrat për baktin në zonën e përmbytur këtu në Obot në Shkodër. Forcat e ushtrisë dhe shërbimet sociale sot po na mbështesin edhe në shpërndarjen dhe asistojnë me dërgimin e ndihmave direkt tek banorët cilët ndodhen përmbytur këtu në zonën e Obotit. Ndërkohë, sipas emergjencave civile në qarkun e Lezhës, gjenden të përmbytura 1370 hektar tokë bujqësore, prej cilave 1300 vetëm në bashkinë e Lezhës. 7 hidrovorët e Lezhës po punojnë me kapacitet të plotë për tërheqjen e ujrave. Disa familje janë evakuuara, ndërkohë që ka dhe dëme të konsiderueshme në infrastrukturën publike. Ashtu si në Shkodër, edhe në Lezhë, forcat dhe mjetet e ushtrisë po mbështesin operacionet në ndihmë të banorëve të zonave të përmbytura, kryesisht për transportin dhe ndihmat ushqimore për banorët që vazhdojnë të jenë të izoluar nga prania e ujrave. Për Zërin e Amerikës, nga në Shkodra, Pëllum Sulo.